Ja ku është, po shikosh këtë foto, unë kam një kamerë 8 mm-she. Po. Shikoje, unë këtu jam në Kalane Kryes. Vllai im, Ylli, jeton në Itali, sepse ajo zonë, manush, po shikosh tani, janë të duket si në Detroit me shtëpia të bukura, vila, tre katshe, gjitha dhe maksimumi njerëzve janë 2 persona mrena, sepse janë vetëm pleqt, se gjithë rinja ka ikur, përzi janë gjithë në emigrim. Një ndër të ishte dhe vllajim që kishte ikë me gomone, siç iknin atëherë në aso kohë. 95, 97, kështu gjë. Motra ime martohet dhe ikë në Athinë, ka base 30 vjetë, sot e kësaj dite është atje. Dhe vllajim më thot mu, Edi më thot mu, çfarë do të blej për ditëlindje dhuratë. Thot mua, do të blej një zinxhir arit, sepse ishin këto gjërat e kohës. Dhe i them unë, dua të mblesh një kamerë, sepse vazhdoja me ato ëndrrat në beze. Dua të mblesh një kamerë. Ëndrrat e bezeve, që është shumë bukur ëndrrat në beze. Po, dua të blej një kamerë, po, në atë kohë, manush, nuk kishim as telefona, as me këto aparate, as... Pra, ti thush dikujt, du me blej një kamerë duke i gjë shumë habitshme. Ishte e shtrejt kamera. Po, ishte e shtrejt dhe më sillën këtë kamerë 8 mm-she, që ato ishin atë kohë. Dhe dilja gjiroja, ma nushe kësha në qafë në gjdo vend që shkoja. Qa marke ishte të këtoj? Nduke si ishte Philips. Philips. Po. Dhe dilja shkoja në përfshatra, ecja që i vogël, dilja gjiroja që... Gocën foto, kushe gocën foto? Goca është Visarda, një komshi që jemi rritë bashkë, që kemi shpijat në gjitur, kemi qenë në shkolla, jo ka qenë një vit ma malë, o kam qenë më i vogël. Eskursion. Po, eskursion që na qonin të Kalaja Kryes, por onë gjithë kënë gjiroja dhe që nga i moment, ma nush, unë asti herë nuk e kam hequr kamren nga dora. E faktikisht kja është trashigume, sepse dhe quri gjajës tim, Anton Grisha i ndjerë, ka qenë një ndër korrespondentët e parë të, si me thonë, të veriur për televizion shqiptarë në asto kohet, pastaj aji erdi në Tiranë dhe punote për Top Channel. Dhe punote për Top Channel pa dalë akoma Top Channel në transmitim. Apa, ishte një dy vite përpara ku kryoj arkiva që i ndjeri Tan Hoxha, i merë të njerëzit në punë, ishte marë njerëzit në punë. Po, që ka qenë në të vëshë, si do mos që erdhe. Dhe ata fillojnë gjironin, dhe kur vinte të këne, më thoshte që po punojnë Top Channel, ne nuk e dinim që është Top Channel, sepse ne njivnim këto televizionet që ishin dalë televizionet shqiptare ato, dhe a i si me thani shtë dhe një... A i ta të punin Top Channel, emri Top Channel egziston dhe në bisetet e këtyre që në të kohë. Po, po, egziston dhe në familjen tonë. Po, po, po. Dhe kjo ka qenë kamera parë dhe që atëherë, pastaj unë kam punuar në, ja ku jam, unë t'im prapë ma atë kamerën, shiko, këtu kam marë në Tiranë, që gjiroja, dhe gjithë shokë të mi... Sa i përqëndruar jemë, më bërë, fu, fu, fu. Edhe gjithë shokët e mi që pastaj se filloha blia kamera unë, gjithë shokët e mi kishin qefë për të blerë makina, kur shkallu më shkollët mes me dilin makina, unë s'kisha makinë, sepse kisha kamera, kisha blerë këto pika montajit, sepse edhe i montoja ato gjirat që gjiroja, edhe gjithë më thonë, edhe disë më thonë i shokët, po me këto lek që ki hargju, kishe blej Mercedes. E ke përshë këto Mercedes 2400. Ishe edhe në basë teknologjisë kamerave. To Mercedesat ishin këto shokët e mi në shkollët mesme, që kur marrët e shkolla ditë që ne bëshin gjiro, nga kisha të shkolla, nga kisha, o s'kisha, sepse diri me vonë kur ma bleu vlaj. I bërë një fakultet në Shkodër? Po, kam punuar në Shkodër, në televizion në Shkodër, dhe kam bërë një emision atje, që manush ka base 13 vite, po për kohen, kush është Shkodranë, që ka jetu njërë në Shkodër, e njëf emisionin, është në e thuj një se a thujmë na, ishte me i shikuar e absolutisht. Në e thuaj një? Në e thuaj një se a thujmë na. Do thënë, edhe në gegnishte? Po, po, ishte në gegnishte, manush, po, akoma njerëzit në Shkodër, edhe kur i takoj Shkodranët jashtë në Amerikë, këto kujtojnë këtë emisionin, sepse ka qenë shumë i mirë në aso kohë, se që ndollë të emisionin, e bëja unë me mirin. Ishte radiofonik në radio? Ishte radio në televizion. Radio televizion? Po, televizion i Rozafa. Rozafa? Po, është vazhdojnë akoma. Dhe mernin vajzat dhe djemët. Dhe ne i lidhni me njëri tjetrin. Shishi. Po, pra, mirë të një vajzë, këshim dy linja. Një version përpufen shumë para se ta vendon të olësa me... Po, po, fix. Mershin, këshim dy linja. Nga njëra linë mershin vajzat, nga njëra linë mershin djemë. Që nuk njëshim në njëri tjetëri, na mershin ne, dhe ne pas ta i lidhim me njëri tjetëri, një pysim ku jeti, si të pëlqen ty këtë djalin, pëlqen shumë bjond, ti a je bjond, a nuk je bjond. Edhe fillote, nga ora 10 darkës, vazhdojt Ti e bërë këtë në Shkodër, para se të shkojnë në akademi pas ta. Po, po, para se të shkojnë në akademi, e dojë që në Shkodër. Ideja për të bërë në akademin? Shkoj që nga ideja që nga jo kamera paru në doja, që ti do të aqoja deri në fund dhe nga... Po, por do të aqoja deri në fund, pra, e një vjas shumë mirë sistemin dhe pas ta i vazhdova dhe akademi në artë për film, regji dhe televizion.